Përshëndetje miq dhe mirë se erdhët në këtë video. Keni hyrë në kanalin tim zyrtar në YouTube, Odeta Dume Mandro. Për të qenë pjesë e live-eve të mia, mund të abonoheni duke klikuar poshtë tek fotoja ime. Ditën e sotme në fakt do të sjell historinë ose më saktë konfliktin e çiftit Përparim Seferi dhe Klaudia. Një konflikt që degeneroi në live me Odetën dhe pse nëna Klaudia e nisi live me Odetën për të kërkuar ndihmë për djalin e saj, i cili është në karrocë, është vetëm 8 vjeç, por që nuk e pati kurrë mbështetjen e ish partnerit të saj. Vetëm përpara disa ditëve, babai i fëmijës, Përparim Seferi, ka qenë këtu në live me Odetën dhe ka akuzuar nënën e djalit të tij se ajo e pengon të takojë djalin dhe mbi të gjitha ka treguar historinë se tradhtia e Klaudios ishte edhe shkaku i divorcit. Dua të kujtoj disa momente kur ky zotëri me emrin Përparim Seferi ka qenë me mua dhe rikthehemi. Ndarja ndodhi për çështjen e tradhtisë të Klaudios, sepse e kam kapur vetë. Me personin që më ka tradhtuar e kam pas shok të ngushtë, edhe e kam marrë në telefon. Çfarë janë këto që dëgjova? Ata mua ka qarë. Ore çfarë janë dashim, mos të t'i them unë, o mi thuaj ti, kam thënë. E o mirë, tha, e dua, tha. E pastaj tha çfarë do mbesh. Ndërkohë që unë e kam falur, herën e parë, e fala unë, personalisht. Edhe më ka thënë, nuk bëj me. Kam kaluar sa kam kaluar, okej, do t'jeri mbrapa e do vazhdojmë jetën. Kur ndërkohë që Klaudia ja kishte thënë edhe t'jemës, që unë nuk rri me këtu, do ik, po mos i beni shamat e Përparimit. E kam kapur edhe të pirë. Në makinët i kanë gjetur 2 birra. Kurse zonja mam ka erdhur në orën 10:30 të natës, më ka erdhur e pirë. Do të më nxjerrë keq mua si baba, e të thot nuk është përgjigj. Edhe më ka thënë s'ke për ta parë me djalin me sy. Kur i binja virrit në telefon, edhe ju thosha, në qoftë se ka mundësi të më nxjerrni pak djalin. Ndërkohë, kur mua më thoshte, ikse nuk dua t'i qas babit, sepse babi është i keq. Por djali mua më ka sharë. Por një fëmijë të shaj babain, çfarë dyshon ti? Unë dyshoj sepse djali është i mësuar. Unë Klaudios do t'i thosha që mundësisht ose ma pengo djali. Mundësisht, pavarësisht e jeta tonë, ose e marrëdhënia tonë, vajti si vajti, po vetëm djalin mos ma pengos. E dëgjuam Seferin, zotin Seferi, i cili deklaroi tradhtinë, ndarjen, divorcin dhe pengesën e Klaudios, ish partnerës së tij, që ai të takoi të birin. Pas këtij live-i, Klaudia kërkon të jetë këtu sërish me mua për t'i dhënë një përgjigje, por ajo së bashku me familjen ka shkuar menjëherë në shtëpinë e Përparimit për t'i kërkuar një sqarim dhe na ka vënë në dispozicion një video që dua ta ndjekim në këto momente. S'dilin televizoret toni që e kemi nda për tradhti? Sa shturt për ju që u kemi futur në rresht me fëmijët tonë, a janë të vërteta? Ti mund ta mohësh me atë zotërin tjetër, po faqen e zes pa që. Po belt në biftyrën time sillni. E përderisa hikon nga shtëpia juaj, kuti do e bardha zemër dhe ta martoj, sa 32 vjeç nuk daloj pa martu. Në vend që të bëj të njëjtën thirrje si unë për të bërë djali, pengon të ardhmen e fëmijës nga inati se jam unë me ta. Shkojnë ku? Kam qenë ndarë me ty o bost. I kanë Tiranën, kam qenë ndarë me ty, kam marrë me qëra o pallosh, jenë Terezire. Po ti më kthej. Na, më fali, falu. Po ta kemi kthej në orë, kom do u prej burrit botës. Falu. Jo, se kom da unë. A ndave ti? Si më ndave? Si më ndave? Po çfarë do pas meje që më ndan ti kur unë vazhdoj jetën time? Çfarë do pas meje ti? Si mundi pas pucës kur unë vazhdoj jetën time? Çfarë dore? Sa më thej, ke thënë në video të kam ndar, e kam falur për hatër të djalit. Ti më ke falur mua për hatër të djalit. Unë kam falur për hatër të këtyre dhe për hatër të fëmijës. Se ta mor burrën e botës. Ta mor burrën e botës ta vi këtu. Për kokë të fëmijëve, ta bi këtu. Pare. Mua më shumë thoj fakt. O pare. Se ke shku në mes të opinionit. E ke thonë, kom zonë me fakte. Zotëri kishte 6 muaj se hiku nga ti.
E në të kom thonë nuk kthehet pijama. Përparim shajtën tënde. Të kom thonë përparim shajtën tënde. Vinte këto dinte djalën e më thoshte moj ka lokeria. Atë ta thënë diçka. Po sa idioti, po ku kam shku? Ku kam shku pastaj? Do të marrë 2 për me kafe. Do të marrë 2 me kafe. Çaja më e burgosur ajote. Atë djali se kam bërë ta rrit vetëm unë, e kam dhënë në shtëpi. Në shtëpi të ti. Me orë të tëra, siç e kam rritur unë, 8 vjet mbi shpatull, janë shtrëmbuar kurrë. Ti nuk njollos dot moralin tim. Janë 14. Më njollos ti? Nuk janë 14 janë ti. Orajte ulmi zonë. Më njollos ti? Nuk janë 14. Si e the më njollos? Ajte, sa janë? Janë 10. Janë 10? Janë 10. Po 8 vjet ke djalin re. Po 5 vjet ta punu shaba më për të. Ku ka punë? Ai ishte pa fëmijëre. Po e hedhi ti që është balli. Kush ma dhare? Kush ma dhare? Kush ma dhe? Ti ma dhe? Kush ma dhe? I kom dhënë shkolla ka diplomën e xhe. Ta i dole më thaje për ke ardhe ke kërkoj jam doktor. Ora je përgjegjës re se kam qenë shtëpi me ty. Të kam mbajt vllajën me vite re. Vetëm këtë s'paguan dot ti, që ta kam mbajtur me vite. Kempja ti shkon kreditante, mos gënjej sheshi, do valla. Absolutisht. Ti nuk njollos dot moralin tim. Ti nuk njollos dot 14 vite të kësaj vendi këtu. Në rregull, është një fshat dëshmitar. Si të kam gjetur dhe si të lash. Thuje, në qëse ka qenë kurv, ma thuj shtu se dalen e jatë, qito me në më shtu. O shkin burqere. Shkin burqe se ti, se nuk kom ftër. Do më tregosh të vërtetë. Po çale ka dorëm të thonë re. Ore ti të kanë hyrë 5.000 euro të fëmijës në shtëpi. Se nuk e qënë to. Mos më bëj dal nga vetja. Mos më bëj të dal nga vetja. Ku i ke ato 5.000 euro që janë të ati gjakut ati fëmije? More kaq. Po ti e në gjendje me më ushëm gjera. Të paktën mbi moralin tim, mos të guxosh të hedhësh një pikë balte. Thash mua që jam njeri pa përgjegjshëm. Ndaj djalit. Jam nëna ati fëmijës. A ka qenë djali atje në Juve që më ka thënë mua, që ka thënë babi që mos i voj. Po shumë mirë, sa herë ka marrë babi ime dhe pa marrë ti? Na foli djalit, se e ke djal. Ti se ke marrë asnjëherë, ky të ka marrë. Edhe ju kam pasën, mos e merrni, le të marrë ai. S'ka gjë. E ka baba e harron djali po si foli. Ti si binje. Se ke thënë në media që ma ka ndaluar djalin. Ke sjell tezën po grades, ke qenë mbi 6-7 herë po grades gjatë kësaj kohe dhe ti s'ke ardhur takosh djalin. Kush e ti që i ke çuar skrin mama time të trashëgohet bija me dhëndrin e ri kaq kisha. Çfarë do që më përndjek mua në ku vazhdoj jetën unë? Ti më përndjek, jo. Unë ty? Ti për mua i ke qenë s'ke dinë djegur që mora, po çfarë të bëj mustaqeve të atij për të mos turpluar atë të fala kaq vite. E në fakt gjithë qëllimi i Klaudios që u lidh me Odetën ishte të kërkonte ndihmë për klesin e saj dhe jo të fliste për historinë e shkuar. Klaudia është duke më pritur, unë do hap dritaren dhe do e pres. Klaudia, përshëndetje. Përshëndetje. Besoj që sigurisht nuk e ndjerë mirë kur ke parë babain e djalit tënd, i cili doli në një live me Odetën dhe rrëfeu historinë tuaj. Absolutisht. Sot kërkon të japësh një përgjigje. Unë mendoj se ai do ketë kuptuar që ka thënë diçka që s'është fare vërtet. Jo që rëndon nënën e fëmijës, prish imazhin tim si femër dhe bëhet pengesë për shërimin e djalit tim. Dhe unë kam shkuar bashkë me familjen tim në diell dhe jemi sqaruar. Ata janë dëshmitarë të vetëm nga dita e parë deri te dita e fundit. Për çdo konflikt tonin, për çdo situatë dhe vendim tonin që ne kena marrë, ata ka qenë 24 orë me ne në telefon. Kështu që edhe unë di në fakt për deklaratën që ka dhënë. Por absolutisht nuk është e mjaftueshme të prish imazhin e një femre për një vendim që nuk është ai i vërtetë që ne na ndar s'ka funksionuar, papërgjegjshmëria ndaj fëmijës, lodhja psikologjike imja ndër vite që nuk e përballoja dot më dhe kaq që kemi dhënë fund. Aludimet e tjera të babit Klesit vinë pas ndarjes që unë kam ikur duke futur familjen time, ktheheni prapë, siç e thotë në video, ta kam çuar ty gjithë bisedën që ne kena bërë. E thotë që unë të ndava
unë të ktheva, përse më kthejnë kur unë iki, përse nuk më lejtë të vazhdoj rrugën time, kur unë iki dhe më vjen sot dhe më thua që e po quhet tradhti sepse ti s'ke mbyllur akoma divorcin. Dhe sot e kësaj ditës është mbyllur, mund të zgjatë edhe 10 vite pa mbyllur divorci, unë kam gjithë drejt e botës të vazhdoj jetën time. Pra që kosa kam qëndruar në atë martesë, kam qenë e rregullt, kam qenë shumë e përpik ndaj çdo gjëje që unë kam bërë në atë shtëpi dhe nuk kam ikur me kokën ulur se kam bërë gabim unë në atë marrëdhënie, kam ikur se s'ka funksionuar më dhe kaq. Kështu që nëse e ka kuptuar se sa ka rënduar mbi mua kjo gjë dhe mbi familjen time që prej vitesh ata e kanë konsideruar djalin e tyre, edhe shumë raste kur unë kam ikur e kanë mbajtur krahun e tij më shumë se timin, sepse kisha drejt vetëm për të mos u ndarë dhe për të mos u shkatruar ai si njeri, ai që është jetim, është zhënat, do ndryshoj, do i hyn me kalimin e kohës, do i flasim ne, kërkonte falje vazhdimisht, siç është në video që ti e ke dëgjuar, ta kam dërguar, ju ka kërkuar mira herë falje familjes time. Në video tënde thotë që unë e kam falur për hir të djalit, thotë që ajo më ka thënë më fal, nuk bëj më, jam fare të vërteta, nuk jam kthyer me kokën ulur asnjëherë në shtëpinë e tij, jam kthyer me një përgjegjësi që ma vinin njerëzit e mi për keqardhje që kishin për të, jo se isha unë fajtore, kur asnjëherë nuk mund ma faktoj një moment që unë jam kthyer me të, me kokën ulur se kam patur fajun. Asnjëherë. Familja ime është dëshmitare, e pan shumë mirë se si është gjendja dhe në fund i thanë stop, ne nuk e kthejmë më. Të patëm dhënë kohë mjaftueshëm të ndryshosh, nuk ndryshove, ne sot jemi shumë borxhlim ndaj fëmijës tonë, që e kena lënë peng kaq kohë në një martesë që s'ka funksionuar nga dita e parë. Jena dëshmitar të asaj martese të dështuar, por kemi menduar se kjo gjëja do rregullohet në të ardhmen. S'rregullove, nuk ndryshove, s'u bëre kur asnjë denjë për fëmijën, tani stop. Me fëmijën tim nuk e punë. Ti e di shumë mirë se ke gjendjen e fëmijës, përgjigju për fëmijën, mbaj përgjegjësi për fëmijën, shko tako fëmijën, ngre zërin njësoj si nëna që të shërohet fëmija, mos ngre zërin duke hedhur balë mbi nënën e fëmijës për t'i penalizuar shërimin dhe shëndetin jetën fëmijës tënd. Kështu që unë kërkoj ti tërheqim mbrapsht çdo deklarata të rreme që ka bërë, sepse s'janë të vërteta. Nuk dua që ta ndjek në rrugë ligjore sepse jena në proces gjyqësor. Dhe për keqardhje nuk dua ta zhyt më shumë. Dhe ai e di shumë mirë që unë jam rezervuar shumë me të folur. Nuk kam treguar asgjë ai më ka pirë për të më lënë shtazën dhe për të mos ke mundësi tiki me 2 fëmijë, nuk kam thënë asgjë ai ka fjetur me tik poshtë jastikut, nuk kam thënë asgjë ai vinte basta me të tjerët, unë e kthej dhe këtë herë me të kënduar, do shkoj i kam bërë filan gjë, kam bërë këtë tjetrën, nuk kam për ta lënë, vinte basta, unë do ta kthej, do ta ndaj me atë që është lidhur dhe do ta kthej prapë tek vetja. Këto gjërat i ka bërë zotëria, nuk i kam bërë unë. Është zotëria që i ka dhënë mjekëve leje për ta mbytur fëmijën ditën që lindi, vetëm se kishin frikë mua se s'bënin dot asnjë veprimi pa firmën time, për mua mbytnje ta për të rreth ajo. Janë gabime tek ai, por për sa i përket jetës tonë private, i ka mbyllur me atë, ka mbaruar goca llomotita i për të hedhur balë. I është kërkuar një gjë që të reagoj për fëmijën. Fol për fëmijën vëlla, me mua e ke kry kaq siç puri. Klaudia, është e rëndë. A i vinte baste që do ta kthej nusën prapë në shtëpi? Absolutisht. I kemi me fate, ne në privat mund ta futim vllajën e tij në kamerë dhe ta dëgjosh me zërin e tij, me fjalët e tija të gjitha çfarë ka bërë, vinte bast pafund, jo vetëm në shtëpi me vëllezërit e tij që i ka nga nëna, por edhe në fshat. Ve bast unë e kthej të herë, unë do ta ndaj të herë me këshillë do ta kthej prapë. Nga më të ndryshme. Kështu që ajo martesë nuk ka mbaruar për tradhti, unë kam ikur me kokën lart dhe kam fytyrën e pastër deri sot, nuk jam ndarë me të për tradhti, jam ndarë se stop, mu mbush kupa nuk mban më, unë nuk mund ta vazhdoja me atë martesë, gjithë peshën mbi supe, ka marrë gjithë jetën dhe hallet e tij dhe shëndetin e vllait të tij dhe çdo gjë që ka patur në shtëpi i kam hequr unë, i kam mbajtur përsipër unë, vinte dhe vetëm thoshte si do bëjmë dhe halli ma ngarkonte mua, është dëshmitar një fshat i tërë. Kështu që erdhi një moment që unë nuk duroja dot më dhe kaq. Nuk deri në atë kohë unë e kam falur për hatër të prindërve, për të mos turpruar prindrit e mi. Se më luteshin, aman mos na turpro, aman vazhdoje dhe pak do t'i flasim ne, do shtrohet, do ndryshoj. Do ta ndryshoj djali, pasi të vi djali në jetë ai do bëhet prind, do ta kuptoj. Që se kuptoj kur. Se përfundi një herë as në djep atë fëmijë, që se mori në krah asnjëherë atë fëmijë, që se çoi në spital asnjëherë atë fëmijë, që si ra një herë telefonit për atë fëmijë.
E dashur Klaudia, ma vjen keq që ke qenë peng e familjes tënde për mos ta prishur atë martesë që nuk ka funksionuar asnjëherë. Dhe absolutisht. Kështu që nëse do jetë nevojshme do ta futim ish kunatin në video dhe ta dëgjosh vetë me zërin tënd, sepse më ka thënë që jam i gatshëm të flas me të nëse duhet për ta treguar të vërtetën, ku kanë shkuar, çfarë kanë bërë, dhe pasi unë jam sëmur më ka treguar që më vjen keq që la që edha kaq shpejt efektin ajo që ka bërë ai burri që e bëri këtë gjë i tha, po sëmuret një dhe ti se është e rënd, kjo magjia, po s'ka gjë e kalon, s'ka gjë të sëmuret, ta kthehet, andaj me atë që është, po do ta ndaj unë, do ta kthej unë, opa unë pas 3 ditësh trirë, gjysmë fytyrës e endur. Dhe 43 ditë gjatë kohës që kam jetuar me ta, me plera, nga këto gjëra që kanë bërë, 43 ditë nuk më ka pushuar as natën as ditën dhimbja e kokës. Kam përfunduar në spital, kam bërë analiza, kam bërë vizitat e kokës, më la një datë skaneri, ajo vënonte, nuk prita dot, e bëra te privati, doli shumë mirë xham. E kam shkuar tek doktori që më ndoqi dhe më thotë, më vjen shumë keq, kjo dhimbje që ke ti në kokë, hiqi dhe ilaçet që unë kam dhënë se janë shumë të rënda, nuk janë për ty, bjeri prapa në anë tjetër. Shumë okej, me pjesën e kokës nuk ke asnjë problem, nuk e ke këtë lloj dhimbje nga diçka shëndetësore. Përshëndetje Adeta. Unë jam vëllai i parimit, që do them na 2-3 llafe të vërteta, edhe kush i ka të vërteta kush është anë këteja. Parimi nuk i ka të vërteta, ju dëgjoni edhe atje në YouTube atjeja, parimi nuk i ka të vërteta të tëra gjërat. Po e bante parimi me zor Klaudon, mos i ikte ande apo këteja, edhe i bante parimi magji Klaudonës mos ikte. E këndonte, si thonë ju, e këndonte mos ikte, i dhimte koka, i dhimte shtylu gjara, mirëste robat e pe brendshme, të gruas e vetë, edhe i fushte branda në dhejtë. Në dhejtë, ku i fushte branda në dhejtë, i stërkiste me uje të tëra, i dhimte koka kësa Klaudonës të tëra, edhe ku i ku në Itali për parimi, nuk i qonte leka për parimi. E ku i ku në Gjermani, unë e gjova ca atje këtu janë lajmet, e ku i ku për parimi në Itali, nuk i qonte leka Klaudonës. Ku ishte Klaudona në Gjermani, nuk edhe gjende si qonte leka, i thoshte për parimi Klaudonës, le të rinë ande të vdesin, më thoshte mua, me shkrim kështuja. E le të rinë ande të vdesin, të dy bashkë me djalin. Po djali qafa i ka djali pe baban. Babaj aqë i thoshte mendja. Klaudona shqyqyre është gruaj e saktë Klaudona, sa që ka bërë Klaudona nuk ka bërë asë njeris, nuk ka bërë atjeja. Nuk e do djallë ka për parimin. Ajo e mirëte që i vogël, edhe mirëte e pëlciste në qenë divan, si ku e kishte lejtske, mirëte që këtu e linte këtuje, si ku e kishte kukull, apo si ku e kishte lejtske. Nuk bëjtë themia kështu ta marri si lejtske, ta përpjekin pas divanit. Edhe Klaudona në përparimi, jo Klaudona, përparimi zilshin shumë, i bërtiste me inata në këteja, e lekun, ku i qonja unë e banja djanën me buka në këteja. Po unë të shia, e kam lafin, e kam si motre, e kam si kunatën. Ama unë e baj, e kam djalkën e vlajt. E nuk e do të poshtë unë një nenë, apo një themi poshtë. Unë e kam gjakun e vlajt. Edhe përparimi ka shumë gabim përparimi që ashtu ja. Jo të bëj magji, apo mos i qoj leka femisë, apo të thot përparimi të letë të vdesin ajo ja, djallë ka ndej bashkë me grua në Gjermani. Ajo nuk di rruga ajo andeja. Asë rrugës di, asë për të glerën bukë nuk ka ndej do të asja fare. E Klaudona ka punuar shumë atin ajo shpia. Le qartot përparimi, jo i kam quar leka jo anë po këte, jo e kam takuar djallëkën anë këteja. Nuk i ka tëra të vërteta përparimi ato lafet. Qarë ka, unë i kam gjuar këtuja dhe ju kam djegur nga telefoni, kështuja, në televizor. Nuk i ka tëra të vërteta përparimi ato. Përparimi, po ta donë të djallëkën anë këteja, e takonte dhe i vinte në pogradece, takonte. Nuk është baba dhe nuk jep leka ajo. Pasaj ti Adeta. E nuk e di qa bab është ahyja, që nuk e pranon feminë, apo që nuk e doj feminë e vetë, e vlatin e vetë. Nuk e di, nuk e di. E nuk i ka quar asë një lejkë. Ahyja,
Ai ka thënë përparimit se do t'i qoj mish ande këteja, mish shtylish gjera kështuja, edhe ka vatu na 2-3 herë t'i këndoj mishin, apo do një gjë të vejet ai Klaudona, apo djalka të somurin, edhe thonë, mos i dhemi koka po ande këteja. Unë e di, pasa po flas tamam si duhet, edhe i di. Më ka thënë vetë përparimi, ka tjeja në tikim ta këndojmë Klaudonën të na vi prapsh. Nëna juaj, për të qenë e sinqert, më shkruaj ti dhe kërkoj që të fliste me mua dhe dukesh që kishte një pendes dhe një, le të themi, një faj ndaj teje. Të gjithë familja. Edhe në video që unë ta kam mësuar, dje në prezencë të tij e kanë kërkuar edhe publikisht atë falje që unë kam qenë penge asaj gjëje për gjuna. Duke menduar është gjuna, do ndryshoj, është gjuna, është gjuna. Është zotria që më çonte foto me litar do varvete nëse ikëm ti. Është zotria që çoshe natën dhe më shikonte si fle, më bëri me trauma sa ne itëm 3 muaj të ndarë para se unë tikja. Rinte në dhomë si xhin. Po të shikoj si fle, ku di unë që atë punon truri ty në mendje, po më shikon si fle. Kush je ti që më shikon si fle? Jo vlla, nanën tënde, çfarë do që më çosh në këmbë, rrisi për kokës 2 metra duke më parë mua në gjumë. Njeriu në gjumë i vret është i vdekur. Filloi besimi te zero, pa përgjegjësiria totale në gjitha forma. Kishte probleme së shëndetit mendor? Nuk kanë qenë kurrë në rregull. Po ta pyesësh zotrin, han qyllet e hundës ti. Po ta pyesësh zotrin, han korret e trupit ti, nëse dëmtohet diku, i zë korre e kap e han. Më fal, nuk e bëj më, thoshte edhe gjia duke i ngrënë. Më fal, nuk e bëj më. Të smur psikik që kur i ka marrë, ditën e parë që unë i ka marrë, ata kanë qenë tek zero psikologikisht. E hanin bukën tavolinë dhe bishtin e specës e hidhnin brava në tapet. Çfarë bën një ore, si jetohet kështu dim ne, po të duash rri. Në 2 vjeçarin e parë të martesës, zotria më mbylli derën me elastiki. U nisa të bie nga gati 5 për vrar veten. Jam mbledhur në shtëpia ime, u ulën ushtruan gjërat prap. Pas pak kohësh iku në Greqi, me la në shtëpi me të vllaj, duke e konsideruar vllai ishte edhe i smur, Blera. Duke e konsideruar për gjuna, më mbylli derën në kyç për të pretenduar për të fjetur me të. U kthyem në fshat te jati i tij, tentoi për të më puthur, s'ka gjë, nuk i mbarohet, le ta puth, ç'a prish punë. Mori sopatën i jati për të më prerë se ishte gjallë. Zotria tha ik nga shtëpia, ndërkohë unë s'kisha as putik i natën. Kam shkuar te një kushërir i tij. Dhe është fakt kjo gjë, asgjë nga këto që them, as nuk janë gënjeshtra. Janë një e vërtetë që unë nuk doja ti përfshi në rastin e apelit për fëmijë. Ma ktheu apelin e fëmijës në një paçavure pislliqesh, që s'më përfaqësoj mua as fëmijën në këtë situatë që është. Në vend që të luftoj të çohet fëmia, në vend që të ngrej zërin, njësoj si unë, që të mblidhet ajo shumë që duhet për fëmijën, për të shëruar mos ngjelet nga rrocë, për të mos humbur ai fëmijë se vajtëm deri këtu 8 vjeç, e çuam deri këtu. Mos ta humbim tani. Ne të dyja Klaudia do qëndrojmë sot gjatë dhe do bëjmë apel padyshim. Ditën e sotme unë do jap edhe numrin tuaj të llogarisë me shpresën që ajo shumë do mblidhet, do të pyes, do më tregosh dhe me spitali që e lidhur në Itali, por kjo që po më the më shokove. Ish Kunati ka tentuar të puthi ty? Jo, Vjerri. Jo Kunati mbylli derën gjatë kohës që unë jetoja me të, isha vetëm me të, pa ishte i smur. Dhe ne nga anët tona, Kunati është vlla, Kunata është motër, para I imagjinojmë kaq pis gjërat. Mbylli derën me kyç, unë nisa për t'ikur tek tezja që është bërë mbledhur, që ti e ke parë shumë mirë, ta kam çuar bisedën. Por ish Vjerri, kur e mori vesh përparimi, si reagoi ndaj babait të tij, se kjo është Asgjë, thjesht të pyeti, po çfarë do bëje, do puthje mua shkurt familja më thret Diana, çfarë do bëje, do puthje Dianën ti, I ke mento. Tha, s'ka gjë, si mbarohet, aty e ka prap. Janë të rënda, sinqerisht, dhe unë nuk e di se si e ke vazhduar atë martesë. E din ai se çfarë ka bërë prapa krahët mi, në forma shumë të shëmtuara, siç ta shpjegova aty. Por ndërkohë kërkon ti thuash diçka babait të fëmijës ose përpara se të pyes për këtë gjë. Ju jeni takuar vetëm përpara 24 orëve. Si reagoi përparimi kur shkove me nënën dhe babain? Çfarë shpjegimi ju dha? Asgjë. Përgjigjja atij ishte kur babi e pyeti ku është kjo tradhti që unë nuk e di, sepse unë nëse është bërë kjo gjë është ndarë për morale dhe unë s'di kam gjë. Unë e vras këtu në sytem nëse pas kem patur të tillë fëmijë që më ka turpruar, se unë neta kaq vite për të mos a turpruar. Si mund të arrij unë deri në atë pikë që kurrë në botë nuk e bëj?
rri pa martuar të rjetën dhe nuk turpëroj veten time as fëmijën time se pas nesër jo më xhimat. Thotë kam mesazhe pasi ka ikur, ka folur dhe ajo ka qenë ndarë me ty. E po si ka pasur akoma si librime. Kështu që unë kam shpjegimin të jap aty. Kjo është idiotësi shumë e ulët. Okej, e tha shumë mirë, na e tha dhe në sy, ajo më uli mua dhe unë do ul atë. Më uli ajo mua dhe unë ul atë. Kaq. Për atë marrje. Dëshiron të japësh një mesazh babait fëmijës tënd për parim Seferit? Absolutisht, të tërheqim mbrapsh deklaratën e shëmtuar që ka dhënë në radhë parë për muaj që ka qëndruar 15 vite dhe për 15 vite janë bërë të gjitha rolet i kanë bërë në atë shtëpi, janë bërë nënë për ta, janë bërë bab, janë bërë motër, janë bërë vlla, janë bërë shok, janë bërë polic, janë bërë avokat, i kam dalë ballë çdo gjëje për ta, për se vinte keq për ta, për të mos i marrë tjerët nëpër këmbë. Okej, unë e çova deri këtu, hajtë se do mundem edhe pak do ndryshojnë, dhe që nuk ndryshuan kur. As një fije respekti nuk e kam mbajtur për ato që unë kam bërë për ta. Kam dhënë gjakun e trupit që vllai i tij jetoi. As faleminderit nuk kam marrë. As telefonit që ka rënë. A je mirë, a pive diçka, hangre diçka. Përkundrazi, sikur e kam patur për detyrë. Kështu që le ta sqaroj të deklaratën e rrënjshme që ka dhënë, unë nuk mund ta mbaj mbi stupe këtë lloj turpi që ka folur zotëria. Unë kam ngritur zërin për djalin, absolutisht unë do t'i shkoj në fund, kësaj gjëje deri ta shikoj timbir në këmbë, me apo pa atë, por nëse është burr, le të dalë dhe të kërkoj falje për atë që ka bërë, se është turp për atë në atë të parë, për çdo kënd që e dëgjon që e din vërtetën, dhe ai fëmijë kur të rritet do ketë një histori shumë të shëmtuar për të mësuar nga këto që ka thënë. E dashur Klaudia, më lejon ta marr përparimin, dua dhe unë t'i bëj disa pyetje dhe ndoshta shpenduar dhe ta kërkoj këtë falje publike. Po. Uroj që përparimi të përgjigjet ditën e sotme, unë komunikova disa minuta më përpara, i thash që do të marr dhe më tha nuk janë fort mirë nga ana emocionale. Si duke takimi që kishit kryer një ditë përpara, e kishte ngarkuar nga ana psikologjike, por dua sot të flas më për parimin dhe nëse historia qëndron kështu, padyshim ai duhet ta kuptojë dhe të kërkojë një ndjesë publike për nënën e djalit të tij. Uroj që të na përgjigjet ditën e sotme. Në gjitha këto që unë sapo t'i thash, nuk kam ngritur ndonjëherë pa di për të. Jam munduar ta rezervoj në maksimum për të mos të dëmtuar, sepse bolli dëmtuar ishte ai siç ka qenë kur unë e kam marrë dhe të gjithë e dinin, të gjithë e njihnin, për të mos e ulur më keq se është, kam heshtur, i kam mbajtur për vete, por pas kësaj që ai tha, unë kam falur, jo të më prishish imazhin mua. Unë kam duruar 14 vite, kam heshtur 14 vite, kam bërë rolin e asaj të fortës dhe asaj që gjithçka brenda ne shkon okej, ku ndërkohë unë as nuk kam fjetur dhe as nuk kam rënë pirë në atë shtëpi, duke fjetur në lote, duke u zgjuar, duke qarë. Përparimi ende nuk po përgjigjet, ende nuk po e hap, ndërkohë që e shikoj që është online. Uroj që të përgjigjet, por dhe nëse nuk do përgjigjet tani, do tentoj për herë të dytë sigurisht për ta marrë, por do flas Klaudia edhe me kunatin tuaj. E dashur Klaudia, jemi të dyja së bashku sot sepse problemi jot më i madh nuk është ish bashkëshorti përparimi, por është djali. Mund të më tregosh i lidhur me spitalin, çfarë shumë e duhet, lufta jote nëpër spitale për të voglin tënd, që ta uroj me zemër ti shkosh deri në fund dhe ai të shërohet sa më shpejt. Inshallah, inshallah. Klesi ka lindur me spina bifida, me 2 prima zemër dhe kjo më marrë në probleme. Operacionin e parë ka bërë që ditën e 4 që ka lindur, ka shkuar diku te 80% mirë, por i ka prekur nervin e urinës dhe është me pompes. Pas 3 vitesh kena bërë ndërhyrjet e këmbës në ushi, por janë bërë të 3 operacionet gabim dhe në të 3 operacionet djali ka dështuar, që ka qëndruar dhe 15 orë vetëm në puls, që ka thënë. Ka dhe një ndërhyrje pjesën e këmbës në kyç poshtë, por në atë ishte i vogël, dhe thonë okej, duhet presin në shqyqyrë që se preke, se do ta prishin edhe atje dhe s'mangeli. Dhe së fundi është vajtur skolioza, ajo është në rritje, dhe gjë që i rrezikon edhe për të çuar në këmbë, i ngushton organet jetësore, nuk ka vlerë mas operacioni këmbës për të bërë nëse skolioza vazhdon e rritet, dhe i ndëpritet çdo gjë në mes, dhe duhet lëvizur jashtë me patjetër.
Unë jam lidhur me spitalin Bambino Cezu, i vetë një spital që absolutisht që i merr rastet e rënda, sepse faktikisht ajo është me spina bifida, nuk favorizon sukses në ndërhyrje nëse nuk është i përpikt ose nuk është, si ta shpjegoj unë, shumë korrekt ajo që bëhet, e detajuar, kupton? E qartë. Nuk është në favorin tonë një okay, hajde bëra, kupton? Duhet diçka, një staf i tërë i mbledhur dhe organizuar mirë për ta prekur dhe për të gjithë se sa sukses ka. Është i vetmi spitali të themi që mund ta marrë përsipër operacionin e vështirë të djalit tuaj. Je lidhur me spitalin, mund të më tregosh çfarë ke komunikuar, sa kushton ky operacion për të patur më shumë detaje. Unë ju kam çuar grafit atyre dhe çdo ekzaminim të djalit dhe jam në pritje përgjigjës tyre për të na dhënë sa kushton ndërhyrja e djalit. Kështu që presim përgjigjen e tyre. I qartë, por gjithsesi le të themi që kjo përgjigje do vi një ditë dhe ju nuk keni para mjaftueshëm për të përballuar gjithë shpenzimet në Itali. Jo, shpenzimet janë shumë të larta. Unë punoj parukire, kam salonin tim dhe djalin e mbaj me mua në punë, 24 orë, dhe gjatë kohës unë jam me fëmijën, vetëm 2 orë që ai shkon në shkollë mund të punoj e lirë në treg, por ata janë shpenzime që mund të mbulosh muajin, jo të kesh mundësi për ta lëvizur jashtë me këto përmasa. E dashur Klaudia, më lejon në këtë moment të bëj thirrje për të gjithë teleshikuesit, ata që janë duke na ndjekur, kushdo që mund të ndihmojë këtë nën, Klaudion, e cila është e vetme në këtë betejë me djalin e saj të vogël Klesi, ku kërkohet një ndërhyrje, le të themi e vështirë që mund të bëhet vetëm në Itali në Rom, kushdo që mund ta ndihmojë. Ky është numri i llogarisë që po shikoni poshtë ekranit tuaj, është numri i Klaudios, çdo kush mund të japi kontributin në numrin e llogarisë që nëna ka hapur enkas për të birin e saj Klesin, por nëse ti Klaudia dëshiron, mund të vëm dispozicion dhe numrin tënd të celularit nëse ti dëshiron që. Patjetër, nuk është problem. Atëherë numri juaj i celularit është, mund ta bësh publike. 068 92 93 157. 068, e përsërisim edhe një herë. 92 93 157. 92 93 157. 157. Më ka shtëruar dhe zëri, sepse këto ditë kanë qenë për mua shumë të ngarkuara, sa që nuk mendoja shumë gjëra negative, shumë fundit, për mua ajo është bare rëndë, ajo që më ka dhënë bisupe. Boll kam patur të jetën time. Boll kam bajtur. Kjo është diçka që mua nuk kam dhënë të shpirti, as ndërgjegja, as nuk e di. Ndihem e zhgënjur se nuk ngriti zëri në momenti që foli me ty, ti bashkohem dhe unë tirit që ka bërë ish gruaja, sepse kena një fëmijë përbashkët, i bashkohem asaj tirje për ta çuar fëmijën ku duhet. Gjërat tona i ka gjyqi në dorë, janë në dorë të gjykatës dhe çfarëdo që themi ne nuk e ndryshon, nuk kthen më mbrapa ajo që ka mbaruar. Kështu që ajo që është fakt që nuk është përgjigjur për fëmijën, është fakt. Unë nuk mund t'i them një bravo që se ka merituar. Kështu që unë uroj, e kuptoj që je një nënë e lënduar, sidomos kur ke dëgjuar ish bashortin, babain e djalit me akuza që ka ngritur ndaj teje, kuptoj që je lënduar dhe përjeton dhe kjo të ka ngarkuar dhe nga ana psikologjike, por uroj dhe shpresoj që të ketë një zgjidhje për Klesin tënd të dashur, që kushdo që mund të kontribuojë të ndihmoj, e dashur Klaudia, mund të ndihmojë te ky numër llogarie që ti ke hapur, e përsëris edhe një herë numrin e llogarisë, përsëris edhe një herë numrin tënd të telefonit që mund të telefonojë dhe në numrin 068 92 93 157, dashur miq janë poshtë ekranit si numri i Klaudios, por keni dhe numrin e llogarisë, ndërkohë e dashur Klaudia, si është Klesi? Klesi me zipret përgjigjen nga spitali. Ai është ju thot të gjithëve që unë do i të dëshiroj. Pra, e keni vendosur në djeni? Është e kuptueshme. Unë jam vetë nën. Kështu që e kuptoj dhimbjen që përjeton për djalin dhe mbi të gjitha ai është optimist dhe mezi pret që të shkojë të bëjë atë operacion dhe të shërohet dhe lutemi të gjithë për Klesin tënd. Jam dy ndërhyrjeve në vende të ndryshme të dyja, për ajo e skoliozës, po ai sa mua
më gëzon përgjigja që ne do ikim, aq dhe më frikson se është shumë i rëndë dhe përre këtë forcën të përballoj. Sepse operacionet janë të vështirë. Por ajo që është më rëndësishme, ai është optimist dhe ka për t'ja dalë. Dhe urojmë. Amin. Dhe urojmë që të vi kjo ditë sa më shpejt për të nisur në Itali, për të bërë këto ndryrje të domosdoshme për djalin tënd, që ai mund të eci si gjithë të tjerët. Amin, rrofsh të ka. Shpresoj shumë. Klaudia, dua dhe ti të sot të përcjellësh një mesazh. Je ti nëna e Klesit, dhe ti sot do i mbështirësh gjithë shqiptarëve se gjithë qëllimi që ti je lidhur me mua ka qenë Klesi, pavarësisht se historia mori një drejtim tjetër, një kthes tjetër, por qëllimi gjithnjë ka qenë Klesi për ty dhe jo ish burri. Mesazhi që do përcjell sot për gjithë shqiptarët. Unë në fillimin të kësaj historias nuk doja ta prekja fare pjesën e tij, por me që u tash tani nga fillimi se si jemi në këtë pikë, absolutisht që unë nuk kam si të them që po, ne jemi shumë mirë me njëri tjetrin dhe ai vjen e takon fëmijën apo kontribuon kur nuk e ka bërë, nuk e ka ndaluar njëri, nuk është blok në rrjetet e mia sociale, ja kam thënë, vazhdoj t'ia them dhe nuk i kam bërë blok për vetëm në arsye që të kujtohet dhe t'i bie për të folur. Jo se unë më dhem djali, sa më shumë kontakt ketë me të, aq më shumë figura atërore nuk i mungon, por nuk e bën. Ai tha se djali më tha je baba i keq, dhe djali refuzon të flasi me mua. Ai do ta kuptoj kaq që djali është i zgjuar, është i shkaftë dhe jek një parë. Djali është 8 vjeç dhe nuk është budalla. I kupton situatat, shtrohet në spital, nuk e merr telefon babit. I vetmi kontakt që ai ka kur i shtrirë në spitale me vigona, me serume, janë familja ime dhe unë askush tjetër. Kështu që ajo kupton shumë mirë që mungesa e atij është e dukshme, nuk ka nevojë ta flas unë. Nëse unë do ta kisha mësuar atë t'i flasi keq atij, ai do kishte komunikuar në telefon me mua një herë. Nga e mësova unë kur unë as di kur mund të vijaj, as kur mund të flasi. Ai s'ka folur në prezencë time me djalin. Ishim te psikologja, ai ulën cep të divanit, nuk ju afroi djalit fare. Në psikologja deklaroi në sy të saj që unë nuk ja prokur as të shkojë fëmia jashtë prokurim. As nuk e përshafoj djalin fare. Dhe i tha pse si afrohesh? Jo, ka thënë zonja në shtëpi, s'ke për ta parë djalin me sy që ja kam sqaruar, të kam thënë, nëse ti nuk përgjigjesh fëmijës, nëse ti nuk je prezent kur ai ka nevojë për ty, nuk është kur bishte ta kosh ti kur duash atë fëmijën. U kujtova sot si jam babau. Ai tergjet në shtrat çdo ditë, ai është me pampers. Ai rënkon natën, nuk ka gjumë. Flen shumë keq, do ta çoj foton se si flen natën, nga dhimbja e kurrizit që ka. Nuk e ka djatin as një moment, as në telefon që ti thot, babi ka munguar që do vi babi një ditë, mos e thuaj dhe ditën fiks, po do vi babi pas sa ditësh. Ai në Pogradec ka ardhur mbi 10 herë gjatë kohës që ne kena folur bashkë e deri sot. Ka ardhur apo djali? E din ku është në shkollë djali. S'ka shkuar të trokasit e deri dua ta takoj. Kështu që kush është mesazhi? Do ta ty në video që uroj të bëhesh ti pjesë e kësaj për të takuar unë djalin. Po ndërkohë djalin pa ardhur unë te ti ja kam nxjerr unë. E ka takuar bashkë me kushërinë e tij në kafe. S'ma kërkoi njëri ta nxjerr, ja kam nxjerr vet. Më tha dua të vi pasi babi im i kishte marrë mbi 2 javë në telefon. Ore ke ardhur që ti në Shqipëri, pse shkoj djalin të takosh? Kam punë. Okej, pas 2 javësh, ndoshta e pas se s'po kishte më çfarë përgjigje ju thoshte, dhe më thotë që dua të vi takoj djalin. Okej, hajde, e takovi djalin. As nuk e përqafoi fare, rindë në shikonte. Të njëjtën gjë siç e bëri te psikologja. Dhe psikologja i tha pse sa afrohesh? Më ka thënë zonja, ore unë djalin si kam dhënë armë me vete të vret. Afroju ti, nëse unë gaboj, është përgjegjësi mbi mua. Ti s'e bën. E kupton? E qartë, e kuptueshme. E dashur Klaudia, kush është mesazhi që do përcjellje sot për gjithë shqiptarët në emër të Klesit? Ne kemi shumë ditë që është bërë apeli për Klesin dhe deri tani në llogarinë e Klesit pothuajse nuk është mbledhur asgjë. Ndoshta dhe fakti që ne akoma s'kena vënë dispozicion shumë sa duhet për ndërhyrjet e Klesit, që do vijë shumë shpejt e sigurt. Do isha lutur të gjithëve sa të munden. Një shumë e vogël nga ata për ne është ndihmë e madhe. Klesi ka nevojë për kurim, për shërim, për fizioterapi, për të dyja ndërhyrjet që asnjëra prej tyre nuk pret. Është në rrezik. Do i lutesh atë gjithëve kush ka mundësi
të japi një dorë që Klejsi të shkojë aty ku duhet. E dashur Klaudia, ne në momentin që do na vide Shuma nga spitali, do të jemi sërish të bashk, do jesh dhe tek emisioni pa gjurmë, ne kemi nisur këtë nisëm për Klejsi dhe ta çojmë deri në fund. Unë do të jem mbështetja jote më e madhe. Faleminderit. Kështu që të përqafoj dhe mbetemi në kontakt. Mirupafshim. Mirë të dashur miq, kemi ardhur në fund edhe për këtë live. Unë ju falenderoj që ndurat me mua deri në fund të kësaj video. Nëse dhe ju keni një histori për të denoncuar dhe kërkoni që të jeni pjesë këtu në live më odetër, mos hezitoni të më shkruani në numrin tim të telefonit 069 99 55 698 që ndodhet poshtë ekranit tuaj, por ju mund të më dërgoni mesazhe edhe në rrjetet e mia sociale, në Instagram dhe në Facebook me emrin Odeta Dume Mandro dhe këto janë faqet e mia zyrtare. Ndërsa këtu lart tek fotoja ime mund të klikoni dhe të abonoheni, të bëheni pjesë e kanalit tim zyrtar në YouTube, ku çdo paradite jam live me këto histori të dhimbshme, histori reale, histori shqiptare, histori njerëzore. Faleminderit dhe takohemi nesër. Mirupafshim.